Dëshira e tre të rinjve për t'u larguar nga Shqipëria ka shoqëruar shumë të rinj në komunizëm dhe tre dekadat e tranzicionit. Bazuar mbi historinë e vërtetë të tre shkodranëve, regjizori e skenaristi Stefan Çapaliku provokon dhe fton në një refleksion mbi fenomenin dhe realitetin që po jetojmë sot. Edhe pse fillon gjëra në vitet 50, do të mendon se si mundet me kanë kështu. Po mundet me kanë kështu pikërisht për këtë, për të theksuar këtë ide se ikja, dëshira për t'ia madh, si rrjelloj e pamundësisë për të realizuar në këtë vend, metet aktuale fatkeqësisht. Aktoria Rita Gjeta jo vetëm e ka jetuar atë periudhë, por në rolin e nënës së tre djemve, ajo i kishte të forta emocionet, pasi i ka njohur shumë mirë protagonistët e kësaj vepre. Që godet edhe 30 vjeçarin e teshëm, edhe 50 vjeçarin e atëhershëm, dhe më thanë, ashtë thik me dy prejsa, ashtë fiks ajo që a duhet me ba teatri. Ajo që kaloi populli shqiptar në 50 vite për balë një diktature çnjërzore, janë ende të freskëta për shumë kënd që i vuajtin mbi supe ato tortura. Publiku e mirë priti këtë pjesë dhe ka këto mesazhe veçanërisht për rinin. Fatkesisht, në shkollë mësojnë shumë pak për këtë gjana, prandaj edhe arti do të bëjë punën e vetë. Mirë do ishte këtu me rregullu jetën, por shpresojmë. Drama Tre vetë në një varkë pa llogarit Nik Prelmujën korri sukses në premierë dhe do të vijojë të shfaqet në teatrin Migjeni.